Mënyrat më të mira si të shmangni këmbët të fryera nga vapa. Kjo simptom është shumë e përhapur kryesisht tek gratë dhe tek vajzat. Fryerja e këmbëve dhe e duarve mund të shkaktohet nga një sër arsyesh shëndetësore, por edhe nga faktorë të jashtëm që ndikojnë trupin. Djesia e gjymtyrëve të rënda, të cilat duken sikur do të marrin flak nga momenti në moment, nuk është as pak e pëlqyeshme. Kjo gjendje mund të kthehet në një bezdi dhe në një pengesë në përditshmërinë duke ju bërë të ndiheni të lodhur vazhdimisht. Ka disa arsye se pse temperaturat ekstreme indikojnë kaq shumë këmbët dhe fryerjen pa pushim të tyre. Si ndikojnë temperaturat e nxehta? Rritja e temperaturave dhe ardhja e stinës së verës do të thotë këpucë më të lehta me kyçe dhe me këmbë më të spuluara. Ndonse për shumë njerëz kjo periudhë është shumë e pëlqyeshme, pikërisht për këtë fakt, ekspozimi ndaj nxehtësisë mund të jetë shkaku i rëndësishëm së trupit tuaj. Ky fenomen nuk është gjë tjetër veçse një reagim normal i trupit përveç rasteve kur nuk vuani nga sëmundje të tjera. Kur trupi ndjen shumë nxehtësi për periudha të gjata, venat zjerohen duke lejuar lëngjet e tij të kalojnë në sasi të mëdha. Zgjerimi i këtyre venave ndodh si një proces natyral ku organizmi kërkon të rregullojë temperaturën e brendshme të tij. Për shkak të gravitetit, gjaku që rrjedh shumë shpejt dhe shkon në shumicën në zonën e këmbëve, duke u kthyer në një problem për pjesën tjetër të trupit, ku përveç këmbëve të rënduara, as zemra nuk furnizohet mjaftueshëm me gjak. Pra ky reagim për të vetë ftohur çon në fryrë dhe rëndesë të këmbëve për shkak të gjakut që mblidhet në fund. Fare përkeson fryrjen e këmbëve. Kyçet dhe këmbët e fryera mund të shkaktohen ose përkeson nga një numër i madh arsyesh. Ja cilat janë shkaqet që ju duhet të evitoni. Kripa. Kripa e tepërt në ushqime dhe konsumi i saj në përditshmëri bën që në trup të akumulohen lëngje dhe ujëra të tepërt. Qëndrimi. Qëndrimi për një kohë të gjatë të ulur apo në këmbë mund të mbledh gjithashtu të gjitha lëngjet e trupit. Për shkak të forcës së gravitetit, qëndrimi në një pozicion mund të mbledh ato vetëm në një pikë, pra në këmbë duke shkaktuar fryerje. Mosha. Mosha është diçka që s'mund ta evitoni, por teksa ajo kalon, mundohuni të bëni kujdes me stilin e jetesës. Arsyet se pse ky problem shtohet me kalimin e viteve lidhet me nivelin e pakët të gjakut që zemra pompon. Në këtë mënyrë, pjesa më e madhe e gjakut dhe lëngjeve të tjera të trupit mblidhet në pjesën e këmbëve. Mënyra si ta evitoni. Nëse fryerja e këmbëve tuaja shfaqet vetëm gjatë periudhave të nxehta të verës dhe jo nga sëmundje të tjera, ka disa mënyra se si ta largoni. Evitoni nxehtësinë. Sigurisht rregulli i parë në këtë rast është evitimi i qëndrimit për kohë të gjata në vende të nxehta. Mundohuni ta mbani trupin sa më të freskët që të jetë mundur. Për ta bërë këtë, sigurohuni të mos qëndroni shumë në kontakt të drejtpërdrejt me dritën e diellit. Gjithashtu evitoni shëtitjet apo daljet gjatë orëve ku termometri shënon temperatura shumë të larta. Mbani gjithnjë me vete një shishe me ujë të ftohtë gjatë periudhës së verës në mënyrë që të freskoni trupin dhe kyçet. Evitoni banjët dhe dushet e gjata me vaska me ujë të nxehtë, në vend të kësaj përdorni ujë të vakët. Pasti të bëni dush, mos harroni të lani këmbët me ujë të ftohtë para se të dilni. Ngrini këmbët lart. Nëse keni këmbë dhe kyçe të fryra, një nga gjërat që duhet të bëni për të rregulluar qarkullimin e mirë të gjakut është pikërisht kjo. Forca tërheqëse e gravitetit që e përkeson fryerjen dhe lodhjen e këmbëve, ndaj mundohuni të mbani këmbët lart. Të vendosni në një karrige apo sipër një jastëku në mënyrë që gjaku të qarkullojë më mirë. Mjekët rekomandojnë ta bëni këtë 3 deri në 4 herë në ditë, nga 30 minuta nëse vuani nga ky problem. Mos qëndroni pa lëvizur. E rëndësishme është që të mos qëndroni gjithnjë në këmbë apo të ulur. Trupi ka nevojë për një lloj aktiviteti në mënyrë që të funksionojë siç duhet. Prandaj, gjatë ditëve kur keni qëndruar shumë në këmbë, mundohuni të pushoni, ndërsa gjatë ditëve kur keni qëndruar shumë ulur apo shtrirë, mundohuni të esni qoftë edhe nëpër shtëpi. Gjithashtu nuk rekomandohet as qëndrimi këmbë kryq, pasi dëmton qarkullimin e mirë të gjakut. Hidratohuni. Uji është pa dyshim një ndër zgjidhjet më të mira për çdo problem shëndeti. Është një ndihmës shumë i mirë në nxjerrjen e jashtë toksinave, lëngjeve të tepërta dhe kripës së tepërt. Gjithashtu, uji do të rregullojë edhe temperaturën e brendshme të trupit tuaj, duke lejuar një qarkullim më të mirë të gjakut. Mundohuni të konsumoni rreth 8 gota ujë në ditë. Kujdesoni po ashtu të konsumoni ushqime të pasura me ujë, si pipri apo shalqiri. Magnezi dhe ushqimet e pasura me të
janë gjithashtu një alternativë mirë për të larguar fryerjen e këmbëve.